Përshëndetje, po ndiqni edicionin e mesditës, unë jam Jeta Kashemi. Prokuroria e posaçme merr të pandehur për shpërdorim detyre ish kryetarin e bashkisë së Finiqit, Leonida Hristo. Dosja e ka kaluar për gjykim gjykatës së posaçme edhe për 4 zyrtarë të tjerë të kësaj bashkie. Ata akuzohen për prokurime fiktive të kryera gjatë periudhës 2017-2019, duke shkaktuar një dëm buxhetit të shtetit prej të paktën 77 milion lekësh. Ish kryetari bashkisë së Finiqit është marrë pandehur për shpërdorim detyre nga prokuroria e posaçme, pasi e dyshohet se ka organizuar tendera fiktiv. Sipas PAK, Leonida Hristo dhe 4 zyrtarët e kësaj bashkie gjatë periudhës 2017-2019 kanë zhvilluar disa procedura prokurime në mënyrë fiktive dhe në kundërshtim me ligjin për prokurimet publike. Ish kryebashkiaku Hristo dhe 4 zyrtarët e tjerë, Florian Peti, Stavro Çavo, Lefterie Mekshi, Lefter Karajani, jepnin tenderet kompanive që nuk plotësonin kriteret. Dosja është dorëzuar në prokurorinë e posaçme nga kontrolli i lartë i shtetit, që ka evidentuar se janë kryer të paktën 41 procedura tenderimi në kundërshtim me ligjin. Nga hetimet ka rezultuar se Hristo ka angarkuar persona të tjerë, të cilët i kanë nënshkruar aktet e përpiluara dhe parapërgatitura nga zyrtarë të bashkisë Finiq. Kohë më vonë pas përfundimit të procedurave të prokurimit, po kështu, sipas zgjedhjeve të kontrollit të lartë të shtetit, organizimi i këtyre procedurave është bërë me qëllim favorizimin e kompanive të tjera që nuk plotësonin kriteret, duke shkaktuar një dëm buxhetit të shtetit prej të paktën 77 milion lekë. Për më shumë se 3 orë, familjarët e Aleks Nikës, bashortja dhe xhaxha i tij kanë dëshmuar në SPAK duke dhënë fakte të reja për 21 janarin. Mark Nika tha se përgjegjësia e 4 vrasjeve në bulevard duhet të kërkohet te Berisha dhe Basha. Familjarët thanë se kanë besim te prokuroria e posaçme që do të zbardh rolin e ish zyrtarëve të lartë të shtetit në atë kohë për ngjarjen e 21 janarit. Pas regjistrimit të hetimeve për vrasjet e 21 janarit, prokuroria e posaçme të hënën filloi marrjen e pyetje të familjarëve të Aleks Nikës, vrasje të cilit kanë mbetur ende pa autor. E para që u paraqit në prokurori ishte Raimonda Nika, bashkëshorte e Aleksit, mbi rekursin e të cilës gjykata e lartë urdhëroi SPAK të regjistrojë hetimet. Për rreth 3 orë ajo dha dëshminë e saj, ndërsa tregoi se paraqiti fakte të reja në lidhje me vrasjet e ndodhura 13 vite më parë. Dash sa fakte dhe gjara, por jo. Filat fakte, a mund të bësh publike qa fakte? Jo. Pasaj dëshmin dha dhe xhaxhaja Aleks Nikës Mark Nika, që u pyet për më shumë se 2 orë tek sa kërkoj nga SPAK, që të hetohet edhe përgjegjësia e zyrtarëve të lartë të kohës, si dhe roli ish kryeministrit Sali Berisha dhe ish ministrit të brëndshëm Lulizim Basha. Ajo është një krim shtetëror dhe shteti, si pas me e duhet dali para një drejtësis komtare, para drejtësis penale. Se përdoran, si mundet të vrasin njërës në bulevard, sepse kanë ardhë demonstratë. Dhe këto e dim në ku që ka bandë dhe si, por të tja e lem prokurisë, se du si... Kur thoni krim shtetëror, për kë e keni konkretisë do kini? Komanda gardës, bashkë me kryeministrin e kohës dhe ministrin e brëndshëm. Nga ana tjetër, familja Nika pritet të dorëzojë në prokurori edhe një audio regjistrim të ditës së vrasjes së 4 protestuesve, ku pretendohet se janë komunikimet në radio të zinxhirit komandues të gardës së Republikës, teksa jepen urdhra për të qërluar mbi turmën e protestuesve. Në ditët në vijim, SPAK do të marrë edhe dëshmitë e familjarëve të tjerë që humbën të afërmit e tyre në protestën e 21 janarit, dhe nga ana tjetër, i hapet rrugë edhe thirrjes si ish kryeministrit Berisha apo ish ministrit Lulizim Basha, si persona të kallëzuar për të dhënë sqarime për vrasjet e 4 protestuesve në bulevard. Pak ditë më parë, prokuroria e posaçme ka regjistruar hetimet për 3 vepra penale, duke nisur nga ajo e vrasjes në rrethana të tjera cilësuese, e kryer në bashkëpunim kundër 2 ose më shumë personave, edhe në mënyrë të rrezikshme për jetën. Ajo është përdorimi të detyrës e kryer në bashkëpunim, si dhe veprime që pengojnë zbulimin e së vërtetës. Kreu i Partisë së Lirisë, Ilir Meta, thot se Lulzim Basha është përgjegjës direkt i ngjarjes së 21 janarit ku u vran 4 protestues në bulevard. Sipas tij, Basha e dinte skenarin, por nuk mori asnjë mas për të parandaluar gjakderdhjen. Reagoi Lulzim Basha duke thënë se Meta është simbol i pandëshkueshmërisë dhe i pazareve. Rihapje e dosjes së 21 janarit nga SPAK është kthyer sërish në objekt deklaratash e akuzash nga qeveria e atëhershme,
apo opozite e sotme. Lulzim Basha në daljen e fundit për mediat ka qenë i prerë me dy jo, kur pyet nëse ka dhënë urdhër për të qelluar në drejtim të protestuesve. Më 21 janar të 2011, por Ilir Meta në aliancë me Berishën kryeministra atëherë, e bën përgjegjës ish kreun e PD-s Lulzim Basha për atë që ndodhi në bulevard, pasi e dinte skenarin dhe nuk mori asnjë mas, tha kreu i PL-s. Është shumë e qartë që nëse ka i përgjegjësi në 21 janar, kjo është përgjegjësi direkte e Lulzim Bashës, ministrit të brendshëm të asaj kohe, i cili është paralajmëruar dhe zyrtarisht për gjakderdhjen që parashikoi të bëj nga banditët Edi Ramës. Dhe ka patur edhe me letër, e ka patur edhe me shkresë të gjithë skenarin, dhe i cili nuk kishte marrë asnjë mas, as nga policia, as nga garda, për të parandaluar ato vrasje të shëmtuara që ndodhen në bulevard. Sipas kreu të PL-s, rihapja e 21 janarit është për ta mbajtur nën presion nga SPAK kreu në Partisë Demokratike Sali Berisha. E vetëm një gjë që Meta nuk tha është se shkaktari 21 janarit është ai vetë dhe përgjimi që nxori atë, duke i bërë presion ministrit të tij për një leje hidrocentrali, për të cilin ai thoshte se i ishin premtuar 700 mijë dollar. Lulzim Basha reagoi shpejt pas tyre deklaratave të kreut të PL-s përmes një video me akuzë e lavdërime mes Metës e Berishës. Jo më vash për shkëlqenit u ndoreqën. Ilir Meta është simboli i pandëshkueshmërisë dhe i pazareve në kurrizë të shqiptarëve dhe demokratëve. Pazaret, deliret dhe ankthet e tij kanë dëmtuar rënd opozitën, ndërsa distancimi nga ai dhe të ngjashmit e tij janë kushti pashmangshëm për fitoren e saj. Basha shpreh se drejtësia ka shumë për të zbardhur për 21 janarin dhe pjesë e hetimit duhet të jetë dhe Meta. Mëngjesin e kësaj të martë, tre persona janë paraqitur të plagosur me armë zjarri në një spital privat për të marrë ndihmë mjekësore. Sipas policisë, tre persona të moshave 34 dhe 36 vjeç kanë qenë duke festuar së bashku me persona të tjerë nga rrethi i tyre shoqëror dhe familjar në një lokal në rrugën e Kavajës. Policia thotë se nga tërësia e veprimeve hetimore paraprake, është bërë i mundur identifikimi i autorit të dyshuar, një 32 vjeçar nga Tirana, e cili dyshohet se aksidentalisht me një armë zjarri të cilën e mbante pa leje, ka bërë një shkrepje të pavullnetshme dhe si pasojë e saj janë dëmtuar tre personat. Pas marrjes së ndihmës mjekësore në spital privat, dy prej tyre janë larguar në banesë, ndërsa vijon të qëndrojnë në spital nën kujdesin e mjekëve, por jashtë rrezikut për jetën i treti. Vijojnë hetimet për dokumentimin ligjor të këtij rasti dhe kapjen e autorit të ngjarjes. Një 20 vjeçar nga Devolli është vënë pranga me akuzën e përfshirjes në një skem të madhe mashtrimi me objekt sistemin arsimor në vend. Ermes Oxhalli mashtronte institucionet arsimore me projektet e ashtë të quajtura Let's Talk Together About US 23 dhe Let's Talk Together About US 24. Programet ju premtonin nxënësve dhe mësuesve udhime falas në Shtetet e Bashkuara. Skema u zbulua pas një hetimi 6 mujor nga një grup i posaçëm, ku morën pjesë oficerë të Departamentit të Policisë Kriminale, hetues nga zyra e hetimeve kriminale pranë ambasadës së Shteteve të Bashkuara në Tiranë në drejtimin e prokurorisë së seksionit të përgjithshëm Tiranë. 20 vjeçari kishte krijuar identitet të rrem, përmes të cilit angazhoi me zyrtar të Ministrisë së Arsimit dhe të institucioneve të tjera arsimore në të gjithë Shqipërinë. Në mbyllje të hetimit, Ermes Oxhalli u arrestua për veprat penale, falsifikim kompjuterik dhe falsifikimi dokumentave. Këshilltari i Partisë së Lirisë, Teddy Blushi dhe kolegu i tij socialist Halit Valteri u përplasën fizikisht në mbledhjen e këshillit bashkiak të hënën. Sherri ndodhi pasi Blushi goditi me letra e Rion Velian, ndërkohë që po fliste për hapjen e dy çerdheve të reja në kryeqytet. Sjellja e Blushit, i cili u shoqërua në polici, Velia e cilsoi vandale, ndërsa në një reagim për ngjarjen, Ilir Meta shpalli gjendjen e luftës me kryebashkiakun. Nuk keni, zoti Blushi, mbledhja, ju lutem. Kjo situatë ndodhi vetëm pak minuta pas nisjes së mbledhjes së Këshillit Bashkiak të Tiranës pas ditën e të hënës. Kryetari Rion Velia ishte duke folur për hapjen e dy çerdheve të reja në kryeqytet, kur u godit me letra nga këshilltari i Partisë së Lirisë, Teddy Blushi.
Mbledhja, ju lutem, 5 minuta. Zoti Blushi, jeni ftuar dhe lini salën. Lini salën. Ky moment tensioni u pasua me përplasje fizike mes Blushit dhe këshilltarit socialist Halit Valtieri, pasi ky fundit i doli në krave lijajt. Momenti nuk u transmetua live, por pas sherit në bashki, mbledhja e këshillit u ndërpre. Policia bashkiake, ju lutem. Ndërsa këshilltari i Partisë së Lirisë u shoqërua në polici. Në një reagim në rrjetet sociale Veliaj, e cilësoi sjelljen e Blushit vandale dhe shenjë dëshpërimi. Sot Këshilli Bashkiak do të votonte hapjen e dy çerdheve të reja, abonet falas për studentët, miratimin e shkollës së Kol 42 për të rinjt, zonë lirë ekonomike Teda për 5000 vende të reja pune dhe grantin e Katarit për sheshin fundor të bulevardit të ri. Por Ilir Meta dhe rrugaçi i fundit që i ka mbetur nuk e përballojnë dot as suksesin e Tiranës dhe as humbjen kolosale të partiçkës së tyre. Sjellja prej vandali ndaj kolegëve këshilltar është shenjë dëshpërimi, jo force. Pas përplasjes fizike në bashki reagoi edhe kryetari i Partisë së Lirisë Ilir Meta, i cili shpalli gjendjen e luftës me Erjon Veliajin. Pas lirimit të hapësirave publike në bypassin e Vlorës nga subjektet të jashtëligjshme, zëvendës kryeministria Belinda Balluku ka paralajmëruar se nuk do të ketë tolerim për çdo që abuzon, duke njoftuar se do të ketë edhe gjoba. Sipas Ballukut, ushtrimi i aktiviteteve të tilla përgjatë akseve rrugore janë rrezik për shoferët, ndërsa hapësirat e liruara do të kthehen si vend pushimi për automjetet. Vetëm për gjatë aksit Babic Orikum, Dukat janë konstatuar 18 pika ku në shkelje të ligjit janë vendosur subjekte tregtare. Kemi parë disa subjekte të cilat kanë filluar që t'i përdorin këto platforma, ashtu se që jemi dhe këtu, ku ma di është rrethuar dhe me një gardë disi të improvizuar, duke e mbyllur si një pronë private dhe duke e këthyër këtu edhe në një njësi për aktivitet tregtar. Pra në kushtet të thyrjes së plot të ligjit në kushtet të një veprimtarie ilegale. Strukturat e vendosura duke zaptuar tokën publike janë larguar pas disa aksioneve të IKMT, ndërsa zëvendës kryeministria, njëherë është Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë Belinda Balluku, njoftoi se në vend të tyre do të krijohen platforma panoramike të sigurta për të gjithë vendasit e turistët që duan të shijojnë pamjen e bukur të Vlorës. Ajo çka duhet bëjmë është që duhet nisim me një herë projektimin e sakt dhe ashtu siç kemi bërë me platformën Llogara për ta kthyer në një platformë me kushte dhe parametra sigurie, çka është më e rëndësishme tani, përveç se çka ne ndërtojmë tashmë që i kemi le të themi praktikat më të mira, por nga ana tjetër këtu duhet patjetër të marrim gjithë masat për kushtet e sigurisë gjatë projektimit. Nga bypassi i Vlorës, ministrja Balluku bëri thirrje që të mos zaptohen hapësirat publike, pasi qytetarët në shkelje të ligjit do të përballen me gjoba. Para nisjes së vitit të ri shkollor, Ministria e Arsimit po përgatit një plan masash për rritjen e cilësisë së mësimdhënies. Manastiriu thosë se gjatë kësaj periudhe do të vijojnë kontrollet e ministrisë në shkollat dhe kopshtet publike dhe private. Inspektimet kanë në fokus jo vetëm infrastrukturën, por edhe verifikimin e licencave, si edhe vlerësimin e mësuesve për standardet e tyre në mësimdhënie. Infrastruktura dhe përgatitja edukatorëve dhe mësuesve në kopshtet e shkollat publike dhe private do t'jenë në fokus të kontrolleve të Ministrisë së Arsimit. Një plan masash është bërë gati dhe do të zbatohet para nisjes së vitit të ri shkollor. Ne kemi tashmë ndërmarrë një plan masash intensiv për inspektimet në kopshte shkolla publike dhe jo publike. Një rëndësi të veçantë do t'i kushtojmë cilësisë së mësimdhënies, ndaj përpos faktit që jemi duke u angazhuar për të plotësuar të gjithë vakancat në sistemin arsimor, për transferimin e mësuesve në shkollat ku kemi lëvizshmëri të numrit të nxënësve, gjithashtu edhe për sistemin jo publik, për shkollat private, ku do të kemi një vëmendje të shtuar jo vetëm për infrastrukturën që ka një rëndësi parsore, por edhe për përputhshmërinë e mësuesve me ato standarde që ne duam, duke nisur nga licencimi i tyre, verifikimet pra të dosjeve të tyre të edukimit në vazhdim dhe gjithashtu dhe përputhshmërinë me lëndët që ato japin në shkolla për të garantuar një cilësi edhe më të lartë të mësimdhënies. Ministri i Arsimit ishte në Berat ku pa punimet e kryera në shkollën Babdut Karbunara, e cila më 9 shtator do të hap dyert për 640 nxënës dhe mësues. Në të gjithë vendin, tha ministrja Manastirliu, po punohet në 40 kantiere për të krijuar kushte më të mira për mësim.
Përmbytëm kështu edicionin e mesditës, unë ju ftoj të na ndiqni në web-faqen tonë abc.news.al. Do gjeni këto lajmet por edhe shumë të tjera nga vendi, rajoni dhe bota. Ju ftoj gjithashtu të na ndiqni edhe në radio në frekuencën 105 FM. Pas pak do të jeni me kolegen Kassandra Pali në Sport Center. Bashmirëpafshim.